Jemi rikthyer dhe në këtë pjesë të dytë të programit ne do t'i dedikohemi tërësisht artit shqiptar edhe do të kthehemi në habitatin ton, autorët tan, në vlerat e rëndësishme të historisë sonë edhe padyshim aty ku edhe ne ndihemi pak më komod. E tham që Studio Art Candid nuk mund t'i përkiste vetëm shqiptarve, patjetër sepse do kishte diçka që nuk do shkonte, do ishim edhe ne në një farë mënyrë të kufizuar, por natyrisht që her pas here do të sillim edhe autor të huaj, ashtu sikurse edhe më herë. Në program kemi bërë, kemi sjell piktorin Ippolito Cafi dhe tashmë jemi tek një italian i dytë që prezantuam gjatë pjesës së parë të programit, pikërisht Francesco Mancini. Dhe ja tashmë në pjesën e galerisë do të vijoj me Isuf Sulovarin, një emër shumë të rëndësishëm të artit shqiptar, një piktor që vjen nga Elbasani, por një piktor i cili pati një sukses të jashtëzakonshëm në ndërtimin e tablove të tij. Ne kemi edhe një imazh në fakt që i përket Isuf Sulovarit në studion tonë, është pikërisht portreti mbrapa shpinën së Gencit, por për të kaluar tek vepra në fjalë, unë do të risjell edhe një herë për ju nga fondi i galerisë Art Kant në pjesën e galerisë Studentët e Artit. Është kjo vepër e vitit 1970 e teknikës vaj në karton me përmasa 36 dhe 54 cm me çmimin 1500 euro. E thashë Isuf Sulovari ka lindur në Elbasan vitin 1934, ka qenë një piktor i realizmit socialist, piktor i tablo kompozicionale që realizoi temën e ditës, temën historike, por edhe portretin. Në fakt, edhe për portretin Sulovari është një emër i rëndësishëm pavarësisht se ne kemi zgjedhur ta përfaqësojmë me tablo në fjalë Studentët e Artit. Ai vlerësohet për stilin e tij të veçantë piktorik, indikuar në fakt nga piktori kubist francez Leger. Duke trajtuar temën e ndërtimit socialist, figurat e tablove të Sulovarit kanë ngjyra dekorative dhe forma të plota, por larg naturalizmit akademik. Piktori Sulovari është pjesë e piktorëve të rëndësishëm të realizmit socialist dhe veprat e tij kryesore ndodhen në Galerinë Kombëtare të Arteve në Tiranë, por edhe në Elbasan. Ka qenë pjesëmarrës në shumë ekspozita që nga viti 1956, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Rumani, në Austri, në Kinë, në Bienalen e Aleksandrisë, në Australi, në Austri, po ashtu e të tjerë. Ne e sillim nëpërmjet kësaj tabloje një emër të rëndësishëm si Sulovari, janë Studentët e Artit. Në fakt një kompozim që tashmë duket sikur na tregon përgatitjen e një skenografie, apo jo? Them drejtën, ne jemi mësuar që të shohim ato veprat e tij që janë pak a shumë ngjyrat ngrohta, strukturaliste, që kanë një natyrë totalisht strukturaliste dhe siç e tha dhe ju, duke ndikime të Ferdinand Legerit. Ndërkohë që kjo është një vepër që është totalisht ndryshe nga ajo që jemi mësuar për ta parë, natyrisht që ka bërë gjatë viteve kur ka qenë si student, duke filluar që në paletën koloristike ku ai është orientuar drejt stotave dhe siç kemi sfondin blu që e ka mbajtur totalisht në mënyrë dekorative dhe njëkohësisht edhe pjesën e poshtme ku e mban me umbrot, të cilën e ka mbajtur pak afër gris, dhe çfarë bën? Ndërton katër individët, pra katër personazhe ku ti ndërton që njëri ka librin, dy që po duket sikur është një lloj koreografie patikisht, po që është një lloj koreografie funksionale ku duket që janë përgjithësi në shërbim të gjithë këtij lloj kompozimi, kur kemi edhe një njerëz i cili po punon tokën, pra sqeparin, çfarë bën? Me shumë elegancë ka ndërtuar sqeparin, duke e ndërtuar objektin pa dëmtuar ndërtimin e figurës. Pra, ai është munduar që t'i mbajë të gjitha elementet, duke filluar me sqeparin, librin, shtambën që është që vajza mban mbi shpatulla, të gjitha këto elementë janë që ndërtojnë narracionin e tërë veprës. Ai i vendos me shumë elegancë, por njëkohësisht pa dëmtuar dhe karakteret. Dhe po ti shohësh, të gjithë personazhet kanë një unitet stilistikor. Edhe lëvizja, për shkakun gjymtyrës, siç i ka thënë, natyrisht, mos harrojmë që vepra është bërë në vitin 1970. Po akoma arti figurativ, kishte një lloj liria. Oksigjeni, më thonë. Frymarrja, atë. Frymarrja që artistët shprehin dhe mund të themi që kjo mund të jetë ato veprat që kanë një orientim pak që ne sot e quajmë një lloj manierizmi ose më saktë kemi manierizmin shqiptar të asaj periudhe. Ka pasur shumë autor të cilët mundoshin të krijonin personalitetin e tyre artistik dhe ka qenë periudha më e mirë kur të gjithë piktorët asaj periudhe munduan të krijonin secili një personalitet të tij, një lloj profili, një identitet fort. Ndërkohë që natyrisht mbas viteve 70 të gjithë u munduan të përqafonin për të mirën e tyre personale një farë mënyrë, për qafonin rregullat e lojës edhe që të krijonin sipas kanoneve që ju imponua. Ndërkohë që kjo vepër, siç e thash, është tipike
e viteve e fillim viteve 70 ku autori mundohet të ndërtoj identitetin e tij artistik. Dhe në këtë rast për mendimin tim kjo është një nga veprat më interesante të Sulovarit dhe unë besoj që ai që e ka këtë vepër dhe ai që do ketë mundësi ta marrë, do ketë një vepër unike. Pra është një vepër e cilën nuk do e gjej kollaj, po të shohësh mënyrën se si është trajtuar e bardha, mënyra se si kalon e bardha te grit apo balancimi midis të ftohtave ku krijohet një kosi, pamërsi se vepra është po ta shohësh pak a shumë me panelin e ngjyrave të ftohta, por përsëri ka një lloj balancimi ku ndihet një lloj fryme organike ose një lloj marrëdhënie organike midis aspektit kompozicional dhe atij koloristik. Dhe ajo që do doja të theksoja është mënyra si e ka ndërtuar në aspektin kompozicional. Pra, i fut dy horizontale dhe ndërton dy kolonat vertikale, ku në mes të saj vendos pikërisht çiftin që janë si vallëzuar, thash, ka një lloj koreografie dhe madje kur shohim dhe krahun, se si po të shoh do doja ashtu, të shihej në monitor. Po, është e dukshme. Po të shohim të jep një lloj nostalgjie edhe të Matisit. Pra, këtu kemi edhe ato influencat e modernizmit që në atë kohë kanë qenë në kulmin e saj. Pra, modernizmi ka influencat e saj në këtë autor, dhe jo vetëm Sulovari, po thjesht gjithë autorët shqiptarë të atë periudhe kishin influencat modernizmit, kush më shumë, kush më pak, dhe mundoshin t'i reflektonin në veprat e tyre. Mund të them që edhe mënyra kompozicionale që është pak a shumë si një piramid, po ta shohësh, këtu e kemi më ulët, këtu pak më lart personazhet tjetër dhe këtu i kemi në qendër, pra krijon atë piramidën e kompozimeve tradicionale. Pra, merren rregullat kompozicional klasik, implementohen duke mbajtur përmes dekorativitetit që impononte modernizmi i viteve 1950-60-70. Të falenderoj Gent. Këta studentë lirë të artit, secili në atë artizanatin e tyre, dikush duke u përpjekur të ndërtojë skenografinë, dikush duke vallëzuar, duke punuar tokën, apo dhe patjetër dia dhe librit të pandashëm, një atmosferë e lirë e studentëve të artit sapo u sol për ju nga kjo tablo e vitit 70 të autorit Isuf Sulovarit.